Ditën e shtunë më 24 maj 2014 në Franklin State Park në Yorktown Heights u organizua pikniku tradicional nga shoqata e mirënjohur shqiptaro-amerikane Ana e Malit. Në pjesën më të madhe të ditës dominoi koha e mirë, por pati dhe reshje të shiut për një kohë të shkurtër, gjë që nuk ndikoi që qindra pjesëmarrës të kalojnë një ditë të bukur në natyrë në një atmosferë vllazërore. Organizuan gara në sporte të ndryshme si në futboll të vogël, për të rritur dhe për fëmijë, voleibol, shah, gjuajtje guri në largësi, tërheqje litari për fëmijë e tjera. Futboll të vogël për të rritur u paraqitën 7 ekipe. Me çrast në finale u takuan ekipi Katërkolla, Selita dhe Shtodri, Frenk Skanjeli, ku pas barazimit të lojës së rregullt penaltit vendosën fituesin i cili ishte ekipi Shtodri, Frenk Skanjeli. Vlen të përmendet talenti të rinjve shqiptar të lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pasioni tyre për sportin e futbolit, posaçërisht tek ekipi fitues, por dhe të gjithë ekipet e tjera pjesëmarrësme, i cili tërhoqi një vëmendje të veçantë tek shikuesit. Lojtari më i mirë i këtij turni u shpall i riu Arben Lekperi nga ekipi Shtodri, Frenk Skanjeli, kurse portieri më i mirë Ramo Kovaçi. Lojrat u referuan në mënyrë korrekte nga zoti Mirsat Holli. Në volejbol vendin e parë mori ekipi Bashkimi në shah Sabri Gjoni, kurse në gjuajtjen e gurit në largësi Agim Demiri. Fituesve të garave ju shpërndan shpërblime simbolike në formë kupe apo medaljeje. Prezantimi i shpërblimeve u bën nga kryetari i shoqatës Ana e Malit, zoti Ismet Kurti. Me ndihmën e zotit Almir Mustafa për tifozat e futbollit profesional, para prakisht u bëhe mundshme që nga parku i piknikut për mes televizionit, monitorit, drejt për së drejti të përcillet loja finale e kupës së kampioneve të Europës në mes Real Madridit dhe Atletico Madridit. Piknikun e vizituan disa personalitete dhe aktivistë të komunitetit shqiptaro-amerikan, antari i Asamblesë New Yorkut zoti Mark Gjonaj, i cili një herazi me këtë rast shpreu dhe dëshirën të bëhet antar me pagesë në shoqatën Ana e Malit, megjithse nga ana jon, Mark Gjonaj njihej si antar mbasi ishte prezent pothuajse në të gjitha aktivitetet të shoqatës. Kryetari i Fondacionit Simotër Plav Guci, zoti Esat Gjon Balaj, kryetari i organizatës Rënjët Shqiptare, zoti Marko Kepi, bashkë me aktivistët tjerë të kësaj organizate si zoti Adrian Tahiri, zoti Dorian Nasto e tjerë. Gjithashtu pronari i Black Eagle Energy Drink, zoti Arben Rustja dhe bashkëpunëtori i tij Mentor Mata, jo vetëm që na vizituan, por dhe ishin sponsor duke furnizuar të pranishmit me pije freskuese. Shoqata Ana e Malit në New York i falenderon mysafirët e nderuar për pjesëmarrjen e tyre në këtë piknik, kurse zoti Mark Gjonaj për antarësimin në shoqatën tonë. Për pjesën argëtuese dhe muzikore u përkujdes DJ Ranti, respektivisht zoti Durant Zeneli, kurse për video incizimin e këtij evenimenti për transmetimin në televizionin Alba Live, zoti Fatmir Sella. Shoqata Ana e Malit shpreminjoje për grupin organizues të piknikut, zotit Suleiman Pali, Agim Theka, Nail Kapri, Leonard Koçi dhe Suat Kurti, dhe të gjitha tyre të cilët me punën e vetë vullnetare ndihmuan në realizimin e këtij evenimenti vjetor. Many more years of this wonderful activity that we have going on here, and enjoy it. Thank you. Përshëndetje, të shtunën me 20, gati 21 qershor, do bëhet parada e rallës, parada shqiptare, e si mjetë, ja dedikojmë paradën shqiptarëve në Madzi. Kjo parada pra bëhet çdo vit, është të tregojmë botës vlerat tona tradicionale, kulturore, dhe sukseset shqiptarë amerikane këtu në diaspor. Juftojmë të gjithëve në paradën shqiptare, me 21 qershor, në 43rd Street, pra 43 rrugë dhe 6 Avenue në Manhattan, dhe si mjetë, si shtash me parë, paradën ja kushtojmë me shqiptarëve të Madzi. Dhe motoja për paradën këtë vit është të gjithë kemi rënjë shqiptare. Ju mirëpresim në paradën shqiptare dhe hajdeni kuqezi.